tjetër minjer e braktisur. Eja ularim. Zotëria im, kush do t'a kishte parashikuar që eksperimenti imi super ursarit alternativ do t'aste disa vështirësi teknike? Që do të përfundon të në umbjen e të gjithë insektikonve dhe pothuajse gjysmës e trupave? Më falë, mjeshtër, qëllimet e mija ishin të mira. Ju lutem, mendoje një edhe një herë dënimin tim. Laboratori jashtëm i Valtrondicit. Shumë breslanse kjo. Klonët e predakonve janë zhvilluar pothuajse plotësisht dhe do të jenë gati për luftim brenda 3 cikleve diellore. Të lumt Valtronditës. Dërmues. Po pres. Po vi, Lordi Megatron. Energoni sintetik. Ushtarët do t'i sjellin kutit e mbetura këtu. Do t'a përcaktoj vlerën e ti, mbasi ushtria e predakonve të Lord Megatronit të jetë gati për luftim. Përbindës i pabindur, ti guxon endesh nga do paleje? Më gjuaj edhe një herë, dhe unë do ta vendos atë shufër brenda teje. Nuk e dija që përbindësh i kishte aftësi të transformohi. As un. Un nuk jam përbindësh. Aftësia për të transformuar është një pjesë thelbësore e teknologjisë cybertroniane. Ne nuk kemi asnjë provë që vërteton se specjet predakone kanë arritur atë etapë zhvillimi, duke qenë se ata u zhdukën gjatë shkatërrimit të madh. Dhe tani ne e dim. Pra, pashë themet janë të vërteta. Unë nuk do t'jem më i vetëm. Dhe me së shopas ke mbajtur sekrete. Nuk ishte qëllimi im t'ju mashtroja, Lordi Megatron. Unë u bëra i vetë dishëm për aftësit e mija kohët e fundit. Të vetme gjëra që mbajmën nga fillesat e mija janë gjuetia dhe betejat. Gjithashtu rastet kur më lëndoj krenaria. Më pas fillova të kisha pyetje. Si kush jam unë? Nga vijun? Të dhënat e anijes luftarake më dhanë disa fakte historike, por ende nuk kisha kujtime nga e kaluara ime. Kështu që fillova të rishikoja rolin tim në të tashmen dhe të vrisja mendjen. A mund t'jem unë si të tjerët? Dhe tani unë e di. Ti je i veçantë. Një mrekulli e shkencës, i klonuar nga Valtrondici nga acidin teknonukleik të cilën e siguroj nga mbetja e të parve të tu. Doktor, si është gjendja aktuale mbi eksperimentet e tua të energonit sintetik? O bëj të pamundur, në komandant, duke patur parasysh mungesën e pajisjeve të nevojshme. A e kuptoni që një burim tjetër energjie mund të jetë thelbësore për ekzistencën tonë? Më beso, Ultra Magnus, askush më shumë se sa unë nuk është i ndërgjegjshëm për këtë.
Sigurisht. Gjetar provincash, a mund t'ju pyet se përse nuk po jetoni për vendodhjen 305 për mbetje predakonësh? Sepse ne sapo u kthyem së pari vendodhje 301 deri në 304. Do për plotësuar raportet për protokollin tuaj, komandant Magnus. Zotri. Ushtaru, nuk mbaj mend t'ju kem dhënë leje për t'u larguar nga baza. Sepse nuk më keni dhënë, zotri. Përse i ke duar të ndotura me lëngun ftohës? Unë rimbusha motorët e anijes suaj. Tani mund të presësh një rritje me 10% të shpejtësisë vektoriale. Pa bëhet qefi që të shoh. Është bukur të të kemi përsëri këtu, Optimus. Decepticonët kanë rënë në qetësi të plot. Druese Megatroni i kanë mbledhur kampionët që i duheshin për të plonuar ushtrinë e tij. Me një mirënjohje të thellë për krijimin tim, unë ju premtoj t'ju bindem pafundësisht mjeshtri im i vetëm dhe i vërtet. Por me që më shumë specie si unë do të vinë së shpejti mes nesh, unë ju kërkoj leje që t'i udhëheq ata si mbreti Predakon. Vizioni yt është i pafundëm. Një përbindë shi lasht mund të besoj veten si një shërbetor besnik tani, por më besoni. Në qastin që madhëria jote mbretërore ta kuptoj që zotëron fuqin më të madhe të Decepticonëve të mbetur. Zhvillimi do t'i hap rrugë revolucionit. Nuk kam zgjedhje tjetër, përveç se të asgjësoj klonet e Predakonëve, për para se ata të kenë mundësi të na asgjësoj neve. Lord Megatron, ju nuk po thoni që doni të mos e vazhdoni projektin e dashur Predakon të Valtron Ditësit. Përfundimi juaj është më logjik, zotëria im. Por çfarë ndodh nëse ai përbind si zjarr vënë se zbulon traftin ton? Përse ta pranojmë që jemi ne ata që do ta bëjmë këtë gjë? Në fund të fundit, nëse mbreti Predakon do të zbulonte që, le të themi, autorobotët janë përgjegjës për asgjësimin e shokëve të tij, përbindësi ynë mund të shkatërronte armishtan të urryer për ne ose anasjellta. Pa më thoni, si mendoni për këtë gjë? Ultra Magnus, diçka po të mundon, apo jo? Unë ndruaj se mënyra ime e komandimit ka një efekt negativ mbi gjendjen psikologjike të njësisë. Shërbimi yt është i mirëpritur, miku im i vjetër, por kjo nuk është njësia e forcave speciale. Gjërat kanë ndryshuar që nga lufta në Cybertron. Dhe duhet i përshtatemi atij ndryshimi. Antarët e skuadrës kryesore nuk janë pajisjet e një makinerie. Ata kanë ndryshuar në diçka më të madhe se sa një ushtri. Ata kanë krijuar një Optimus. Skanerat tan kanë kapur sinjale energoni. Duke i pasur rezervat tona në sasi kritike, ne nuk mund të rim pa hetuar këtë pistë. Decepticon, largohuni nga energoni dhe dorëzohuni tani. Pa shikojnë i gjithë të lëngë të mirë djegës. Skuadra e fshet, transportoni nga arkesën për në bazë. Shkatrues, kontroloni minjerën. Unë kam dashur gjithmonë të punoj me shkatruesin. Zotri? Nuk ka sinjale energoni. Dhe asë sigurisht tes. Këtu ka diçka që nuk shkon.
Le të ndajemi. Kjo është diçka shumë e neveritshme. Operacioni i klonimit i Megatronit pas ka përparuar më shumë nga që mendonim. Ullërim, kanë ardhur autobotët. Nuk më informove që plani yt është vënë në zbatim tani më. Vetëm që ngjarja të mos duket e rregulluar. Më duhet ende të nxjerr nga laboratori i materiale delikat. Atëherë nuk po të shkërcëndroj më gjatë Valtronditës. Po e mbyll, marrje. Ti nuk e informove me qëllim, apo jo? Ingullval, kërkoj me njëherë një urë lidhse tani. Lord Megatron, me sa duket autobotët kanë zbuluar projektin Predacon. Si është e mundur kjo? Ullërim, mblidh flotën tënde luftarake. Me njëherë, zotëria im. Jo. Nëse vëllezrit e mi janë në rrezik, unë do të përballem me armikun. Kërkoj leje të hedh një granat në një vend të mbyllur, zotëri. Nëse ti dhe unë jemi të vetmit që qëndrojmë mes këtyre provincave dhe gjallësave vendase të këtij planeti, atëherë me çdo mjet do t'i dërgojmë këto krijesa në epokën e gurit. Kush është ky tipi? I njëjti që më parë ju ka lejuar juve të jetoni, por kjo gjë nuk do të ndodhë sot. Ai është Predakoni. Oh, çfarë ishte kjo? Çfarë keni bërë vëllezërve të mi? Çfarë keni bërë? E po mirë atëherë. Le të kërcejmë pak. Yeah!
Dhe unë që sapo kisha filluar ta toleroja. Ka qenë një nder për mua të shërbeja për Krateje, ushtar. Përgatitoni të vdisni. Ratchet do të kujdeset mirë për ty. Magnus i luftoi si një shkatrues i vërtet. Optimus, çdo të thoje kur foli më parë, ç'mund të jetë më e madhe se një ushtri? Një koncept njerëzor që unë e kam mësuar që kur kemi ardhur në tokë. Familja. Mos u mërzit fare, mbretim. Sepse unë të premtoj ty që Autobotët do t'a paguen shtrenjë që ngritën krye kunder lojtënd. Valtron ditës, raporto! Është e vërtet, zotria im. Projekti Predacon është asgjësuar dhe unë nuk kam mundur të shpëtoj dot asnjë nga lojet e përbindshave. Gjithsesi, ka diçka që ju duhet ta shikoni me sy tuaj. Çfarë është kjo? Kampionet e pastra Cybertroniane. Jo është shumë të ndryshme me ato që kanë ekzistuar në botën tonë të lashtë. Ose si ato që krijuan fortesën time këtu në tokë. Si rezultat i shpërthimit? Po, acidi teknonukleik nuk mund t'i krijojë këtë forma gjallësor Cybertroniane. Çdo mundësi logjike të çon tek prania e paparashikuar e energonit sintetik të ndryshueshëm. Thënë më thjesht, ky kombinim elementesh mund të na lejojë të formojmë teknologjikisht të gjitha botët. Përse më duket sikur kemi një plan të ri të Valtrondicit? Hyllëri, mos kujto se ka kaluar pa u vënë fakti që ti më le mua të vetëm në mëshirën e Autobotëve. Mjeshtër! A do të lejosh një komandant që të lëndoj një tjetër, mjeshtër? Mjeshtër? Po, mendohem. Po përpiqem të të detyroj ty që ti shohësh gjërat nga këndvështrimi im. Jo, unë bëra vetëm ato që mendoja se ishte gjëja më e mirë për misionin, por më duket e tepër të shtoj që ishte mënyra e gabuar dhe primi që e bëri këtë aksident fatlum të mundur. Të lutem të më besosh për këtë. Unë do të lija kohën e mjaftueshme që të largohen nga laboratori materialet dhe tua delikate për para se Autobotët të vinin, d'akord? Argumenti ytë është logik. Unë e shkëlqyer në grup. Tani më trego, Valtronditës, përse përfundoi kjo lëndë Cybertroniane në kaos? Elementet bazë me sa duket janë të paqëndrueshme, dhe unë do të punoj shumë që kjo gjë të rregullohet.
Duhet të përdorim këtë lëndë Cybertroniane për të rikryuar Cybertronin ose të formojmë teknologji, gjithsesi për se cilin prej tyre do të na duhet një mekanizm. Më pas, ne do të përdorim të gjithë burime tona të mbetura për të rindërtuar në mënyrë të sukseshme blokusin Omega! Kam bërë gjithçka që mundem, duke marrë parasysh kufizimet në pajisje dhe mungesat në pjesën e nevojshme të këmbimit. Nuk e dim me siguri nëse pjesa shtese Ultra Magnusi do tjetë përshtatshme për betejë, edhe pse duhet të funksionojë pas një kohe të caktuar terapie. Vetëm kaq mund të shpresojmë tani, miku im i vjetër. A ndihesh mirë? Jam ende për betejë. Edhe Magnusi. Prit dhe shiko. Që dora e re do të bëhet pjesë e ti. Njësoj si kutia e zërit që Ratchet t'ka vendosur në fytin tënd. Duhet të them të gjithë të kuptojnë për mrekulli ty. Pse do të shkonte ndërmend Androja atë tani apo jo? Ëh, më thuaj. Wow, çfarë thaj? Grerza është ende shumë i ndjeshëm në lidhje me tingullin e zërit të tij. Zëri i tij origjinal. Ej, shikoni anën e mirë, anën pozitive. Komandanti Magnus dhe Jake-un të vetëm e shkatruan projektin Predacon. Megjithatë, të paktën një përbindës që njohim mbetet i gjallë. Ai i cili na ka treguar që ka aftësinë të transformohet. Predacon, ne do të planifikojmë së shpejti lëvizjen tonë kundër Autobotëve për t'i ndëshkuar ata që masakrojnë. Ndërkohë që un kam për qëllim të përmbush akmarrjen time. Pavarësisht se projekti Predacon ishte thjesht një skuadër e vogël, e jo një ushtri. E kuptoj. Zotëria im, nëse ju dëshironi vërtet të rikrijoni botën tonë, atëherë un kam besimin se ju do të rindërtoni të gjithë racën e Predaconëve nga mbetjet që gjenden atje. Kështu që un mundi udhëheq ata kundër të gjithë armiqve tan të përbashkët. Ne kemi shpëtuar shumë nga rënojat e bllokuesit Omega, por dëmet janë të mëdha. Do të përdor pajisjet e pakta të teknologjisë së tokës. Të futemi në sistemin ekzistues do të jetë më efikase se sa ta rindërtojmë nga fillimi. Atëherë jepjeni ulërimës listën e gjërave që ju duhen ju. Duke qenë se ulërima duhet merret me shumë lëndë cybertroniane, atëherë ti do të jesh përgjegjës për gjetjen e gjërave. Prime! Kemi një problem. Dizeptikonët kanë bërë një vjedhje mbrëmë në impjantin nuklear të Los Alamos. Kanë marrë rreth 20 tonë shufra materiali nuklear. Çfarë duan të ndërtojnë Dizeptikonët, kështu nuk e kuptoj. Lordi Megatron, kam dalë në përfundimin që formula e energonit sintetik të gjetur nga dërmuesi është buri për paqëndrueshmëri, vetëm sepse nuk është i plot. Atëherë nxito dhe përfundoj atë. Ne nuk do të krijojmë lëndë mjaftueshme teknologjike për ndërtuar një planet, por do të rikrijojmë një të dytë. Më falni për guximin tim, por çfarë kuptimi ka të sundosh dy botë të ndryshme? Më ka marr shumë kohë për të kuptuar që Toka dhe Cybertroni kanë qenë gjithmonë të lidhura. Janë dy gjysmat e një të plote, Primusi dhe Unicroni. Dhe duke sunduar vetëm njërën, nuk mund të sundosh me të vërtetë asnjërën. Prime, janë Dizeptikonët përsëri, por janë në veprim këtë herë. I morëm koordinatat agenti Fowler. Le të shkojmë. Prit një herë. Ti nuk mund të shkosh vetëm, pasi të kuptosh mënyrën se si funksionon dora jote. Më kupton, Magnus?
Kam frikë se autoriteti Ratchet i dekalon autoritetin tim në çështjet mjekësore. Në rregull. Ratchet, hape përsëri urën lidhse, por sigurohu mirë që njerëzit të jenë në një distancë të sigurt, sepse do të kthehemi me një të burgosur Decepticon djal. Duke qenë se ne arritëm t'i vendosnim një mburoj bazës tonë të re, i burgosur i ju nuk do të mund t'i dërgoj koordinatat e ti në anijen luftarake të Decepticonve. Edhe ata nuk do të mund të gjejnë me saktësi vendodhjen. Besoj se kemi kohë sa të duam që të detyrojmë zotin personalitet të na tregoj neve gjithçka që di. Shefi i sigurisë së Decepticonve duhet të di shumë gjëra apo jo? Por Tingull Vala nuk flet. Apo jo? Unë nuk jam i sigurt nëse ai ka fytyrë. Në pamundësi për të gjetur vendodhjen e Tingull Valës me anë të pajisjeve, a nuk jeni shqetësuar se çfarë mund të tregoj shoku ynë? Për një gjë jam shumë i sigurt. Tingull Vala di se kur ta ndaj informacionin dhe kur ta mbaj për vete. Se po e vjedh Megatroni teknologjin njerëzore? Çfarë po përpiqet të ndërtojë ai? Wow, Optimus Prime Remix. Opo, se të mos e fshiat buzqeshe nga fytyra e ti. Tingull Val, ne të kemi trajtuar mirë. Për të mirën e vendasve të këtij planeti, na trego se çfarë po përpiqet të ndërtoj Megatroni. Për para se ne të detyrohemi të përdori metoda më pak të qytetruara marjeje në pyetje. Marre mira, Tingull Vala nuk është një Cybertronian një thjesht, nga brënda apo nga jashtë. Prandaj unë sugjeroj që ta hapim atë në mënyrë që ti hedhim një sy informacionit të regjistruar brënda në kujtesën e ti. Në regull, ai po shkarkon të dhëna. Jo, Tingull Vala po fshin të dhënët. Tingull Vala superior, Autobotët inferior. Gjallë është? Shenjat e ditë të jetës mbeten funksionale. Me sa duket ai vetëm sa ka shkëputur të gjitha format e komunikimit, duke blokuar kujtesën e ti. Lordi Megatron, kam gjetur vendodhjen e të vetme së pajisje në këtë botë që mund të ketë kapacitetin e duar të fuqisë për të rindërtuar bllokuesin Omega. Një sinkrotron grimcash. Shumë mirë, Valtron ditës. Gjithsesi, përfundimi i suksesshëm i formulës së energonit sintetik duhet të jetë më e vështirë nga që kishim parashikuar. Dërmuesi e siguroi këtë formulë të papërfunduar nga mjeku i Autobotëve. Apo jo?
me aq sa di unë. Pra mjeti më efikas për ta përfunduar është ta rekrutojmë atë mjek. Të përpiqemi të kapim të vetmin autobot që del shumë rrallë nga baza e tyre, nga një bazë që duhet ta gjejmë se ku ndodhet. Mund të jetë një sfidë e vërtet kjo. E harruat që kemi një agent brenda bazës së autobotëve tani? Pajisjet mund të rilidhe me Tingull Valën dhe t'ja japim ati këto udhëzime. Për këtë do duheshin gjithsesi koordinatat e vendodhjes së bazës së tyre. Me aq sa di unë, Tingull Vala ka ruajtur të dhënat e mbikëqyrjes të gjithë njerëzve dhe jo vetëm të fëmijëve. Prime, për shkak të vjedhjeve të Decepticonëve, Generali Bruce po më bën presion. Kështu më duhet të kthehem përsëri në vendngjarje për hetime të mëtejshme. Dakord, agenti Fowler. Dhe ri i qetë, sa po i burgosurit të përmendet, ne do të vazhdojmë me marrjen në pyetje të tij. Më duket plan i mirë. Unë do të kthehem në bazë sa më shpejt jetë mundur. Më thirët Lord Megatron? Kam nevoj për shërbimin tënd, duke qënë se parashikojmë pranin një autoboti në ngjarje në rravës. Unë mirë presë qdo mundësi për të përbalur përsëri me Prime-in, si luftëtari luftëtarit. I krenosh me zhvillimin tënd, por ti ende nuk e mësuar. Sot unë mund të kem humbur, shefin tim të siguris. Autobotët janë rritur në numër, ndërsa ne vazhdojmë të paksohemi. Atëherë unë do të luftoj dy herë më me ashpërsi. Si një përfindësh. Jam rrugës për në bazë, por sa po mora një lajmë? Decepticonët kanë ndërhyrë në projektin Solaris në polin e jugut. Autobot! Çfarë je duke bërë? Doktor, komandanti është gati. Mirë atëherë, mirë. Tokë madhë, gjama erët, rini këtu me racetin që të ruani të burgosurin tonë. Të gjithë të tjerët, transformohuni edhe shkojmë! As mund t'i hedhe mi mbulesa ti, po më shtim frikën. Po, duket sikur po na vëzhgon, pavarësisht se ku shkojmë ne. A keni ndërmend të ndaloni se u përqendruari në çfarë mundet apo jo të shoh Tingull Vala dhe të më ndihmoni mua të gjej se çfarë nuk do të tregoj ai? Si për shembull, pse Megatroni është kaq i interesuar në diçka që besohet se do të prodhojë mjaftueshëm energji për të krijuar një vrim të zezë? Vrim të zezë, pra Megatroni po përpiqet të gëlltisë të gjithë universin që njohim? Dhe gjithçka në të. Jo. Ai me siguri do që të shfrytëzoj fuqinë e diçkaje që mund të gëlltisë botrat në mënyrë që të krijojë një. O Zot. Optimus, unë e di që kjo nuk është kohë e duhur, por unë mund t'ju ndihmoj në misionin tuaj. Më thuaj. Besoj se Megatroni mund të jetë duke u përpjekur të rindërtoj bllokuesin Omega. A do të lejojmë? Jo, sepse ti e di po aq mirë sa dhe unë, që Megatroni do të rindërtoj një bllokues për të bashkuar në një Cybertronin dhe Tokën. Dhe ky është një abuzim fuqie të cilën ne nuk mund t'a lejojmë. Dakord. Nuk duhet i lejojmë Decepticonët që të përmbushin qëllimin e tyre.
Do të merrem unë me Predaconin tani. E dëgjuat udhëheqin tuaj, nisuni më një herë. Kush e dinte që ne do të vinim? Kështu mendon? Ratchet mund të mos jetë me anë të Çekanit ose bllokuesit Omega, por ne do ta gjejmë një mënyrë për ta rregulluar planetin tonë.